përmirëson gabimin e tyre Senat Legaj. Tani po shkim Shala, mundësia për golin e tretë. Shala me këtë goditje. 3-0 për Trefshën, Pashkim Shala ka shënuar në kohën shtesë të takimit. E vullos fitoren këtu kampioni edicionit 2007-2008 apo 2008-2009. Para të vitit. Jam mirë, por jam mirë, pozicioni është i rregullt. Forca, dhe ja dhe gëzimi në pangëre, skuadrës nga Pushtria. Minuta 81. E shenë edhe njerë goditjen fantastike të Bashkim Shalës. Vetëm 10 minuta më vonë, Bashkim Shale e dhuroi përsinë në Pushtriasve. Vetëm në këtë takim u shënua nga Bashkim Shana, i cili realizoi pas krosimit të Rashicës. Arritën e minutën e 11 me shënimin e Bashkim Shalës. Shembulli i timen një herë më pas ndoqi edhe Bashkim Shala për avantazhin 2-0. Kosova shënoi edhe dy herë të tjera për ta regjistruar fitoren e 14. Për 2-1 shënoi Bashkim Shala në minutën e 55. E dyfishoj Bashkim Shala në minutën e 32. Mm.
Shtek ku qezenive pas i shënoj bashkim shala e Prishtinës. Ndërsa bashkim shala kusënën të kursëre suksesin që arriti me larë Kosovës të në orën e kaluar. Arë të vajgullën e dyrëca shumë shtajt, edhe jem shumë i gëmash vajgullën në nëjshme në ardhukshko me klubin e Prishtinës dhe mu bëha në kemë kësnajt.